ama po ndiqni lajmet orës 20 javë dhe krye titujt. Emisari Europian në dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka bërtitur se në tavolinën e bisedimeve status është i pashmangshëm. Në një intervistë për Klan Kosova-Slovako tha se pa u diskutuar kjo çështje s'mund të ketë marrëveshje. Në Kuvendin e Kosovës gjatë ditës së nesërme pritet votohet projekt ligji për ndarje buxhetore. Këtë po e mundsojnë votat e deputetëve të Partisë Demokratike të Kosovës që kanë vendosur mos ta bllokojnë. Në komunën e Drenasit po eliminohen qenë tendacak, desa autorët po mbeten mister, as organet e rendit, por as komune nuk ka njohuri se kush po i vret këto kafsh dhe rastet ngjashme u shfaqen edhe në fush Kosovë. Komuna Malishevës është duke u përballur me reduktime të mëdha të energjisë elektrike, ankesat e banorëve, por edhe bizneseve kanë shtyrë komunën që të kërkojnë ndihmë nga operatori i sistemit transmisioni dhe tregut KOST. Një familje pesantarëshe në Gjakov ka arritur që të botoj plot 17 libra, të gjithë bashkë shkruajnë, si prindet ashtu dhe fëmijët, madje vetëm gjatë kohës së karantinës, ata krijuan 6 vepra. Magjia e sezonit të festave vjen te Kju me zbritje deri në 70%. Bëni gjumin efektiv në dyshequn Memory me 50% zbritje dhe 50 euro ekstra zbritje, vetëm 229.50 €. Komodita Home. Këtë edicion po e nisim me një ngjarje të mistershme që po ndodhë në komunën e Drenasit. Atje po asgjëson qendën ndacak, ndërsa nuk po di se kush po e bën këtë eliminim. Megjithatë, banorët thonë se shpesh janë ndier të rrezikuar nga ta. Ju kujtoj se pamjet në vim janë nuk rekomandohen për fëmijë, as për personat e ndjeshëm. U asgjësua me një plumb. Njësoj si ky u vranë edhe të paktën 500 të tjerë në komunën e Drenasit. E raset e tilla që u shtuan ditëve të fundit, po konsiderohen të organizuara. Bile nga Fondacioni për të drejtat e kafshëve, dyshime kanë edhe të komunarët. Të dikush ose me organizim të komunave, që nuk është vërtetu ende, ose dikush ka marrë iniciativë nga qytetarët me i vraçant në atë mënyrë kaqmizore. Këta po hulumtojnë në këtë drejtim, por në Drenas mohojnë se eliminimi i qenëve është bërë nga ana e qeverisës lokale, e ende nuk dihet as saktësisht se në cilat fshatra janë raset. Komuna nuk është do të thotë që ka kontraktuar ose në një projekt që ka për eliminimin e qenëve ndacak. Ata kanë mund të ndodhë nga se cili qytetar që për neve është e dënushme. Ne kemi bërë thirë edhe për mes reagimit që të mos bëjmë veprime tila. Dobra zgjidhjen më të mirë e sheh projektin për shtrej morën e qenëve. Të njëjtin mendim me të e kanë edhe qytetarët që pranojnë se ndihen të rrezikuar nga endacakët. Për me po ko shumë, sidomos mëngjes, e të shku njerëz punë ku mpara ose që ka ndonë ashtë edhe me kafshu në ikon, po me i vrasë kësha thonë me i vrasë. Në mujtë me abone i zgjidhe, o komi e me i vrasë, sa shtë mirë këtë gjansin. Me gjitha të, dikush as eliminimin nuk e përjashton si zgjidhje të fundit. Në shta dohet se për frikirë zhjove në dhe të minja edhe të mëjë besa, se shumë një në botë të regënë në cokët mëjë. Për vrasje të shlajmruar edhe policia, ndërka që disa rase janë evidentuar edhe në komunën e Fushkosovës. Jo fort lartë Drenasit, në Malishev kanë të tjera telashe, kjo komunë po përbalet me munges të madhe të energjisë elektrike. Qytetarve dhe bizneseve po u duhet që të gjejnë alternativa, por që pasojat janë evidente. Kjo është zhurma që dëgjohet gjithandej Malishevës tash 10 ditë. Qytetarët po e shfrytëzojnë këtë formë alternative për të furnizuar me energji elektrike pas reduktimeve të shumta me të cilat po përballet kjo komunë. Asnjë mjet elektrik nuk punon, domethënë nuk është nivelin e duhur. Me këtë rrymë normalisht që jemi shumë problem. Në këtë ku para vitë vri me pasën ndërprejet rrymës nuk është normale. Por më zor pa rrymë po e kam bizneset të cilat thonë se kishin shpresuar të ndjerin fitime më shumë për shkak të festave dhe ardhjes së mërgjimtarve. Faktikisht kem prit me punu pak më shumë, janë të shkaktu probleme ekstrem të moja. Ta zonë furra e pisa s'ka generator që se më në përbalan. Derisa një biznesi tjetër, këto probleme me rrym i adëmtuan shumë pa isje pune. Para dy dite e kom nëresh një fris, dhe me thonë, gjdo san e ka ato maltërtimet e vita.
çdo sindikat maltratimet e veta me kek. Nuk e di ku është problemi. Këto të lashe me energji elektrike e shtyn kuvendin komunal në Malishev që pa dallim partie të votojnë një kërkesë urgjente për kos në mënyrë që të marrë masa për rregullimin e këtij problemi. Iniciuesi i kësaj kërkese thotë se këtë e bëri pasi gjendja aktuale në Malishev ia kujton atë të luftës. Ne do të marrim edhe masa të tjera, organizime të tjera bashkarisht me qytetarët, edhe me komunitetin e biznesit, ndoshta do të jenë edhe protesta të formia vetme. Por nga kec, thanë se arsyeja që Malisheva nuk po ka rrymë është mbi ngarkesa e rjetit, andaj sipas tyre kjo do të rregullohet në momentin që KOZ do të ndërtojë një nën stacion. Ea do ta bëjnë këtë, televizioni nuk arriti të marrë përgjigje nga ky institucion të dielën. Mungesa e energjisë elektrike po ndjet edhe në Pejnë, Deçan, Gjakove, Ferizaj, ndërkohë ndërprerje pati edhe në dy lagje të Fushë-Kosovës, si dhe në fshatin Vragoli, po ashtu ankesë për ndërprerje të energjisë patën edhe banorët e Podujevës, ku shkak ishin trafo që kishin marrë flak duke i lënë pa rrymë për orë të tëra. E ndërkohë zëdhënës e kecit Viktor Buzhale ka thënë se ekipet po punojnë dhe pritën shpejt rregullohen këto probleme për pasi për sanimin e prishjes janë angazhuar ekipe shtesë. Rreshtet e fundit shkaktuan ndërprerje të shumta të energjisë, krejt kjo si pasojë e ngarkesës së rrjetit. Përveç mungesës së energjisë, qytetarët kosovarë po përballen edhe me pandeminë COVID-19. Së fundmi keq e psoi një familje nga Suareka, ku brenda 2 ditë ndruan jetë nga koronavirusi 2 vëllezër. Fillimisht të premte ndroi jetë personi me inicialet HB, derisa sot edhe i vëllai me inicialet NB. Ndërkohë, sipas raportit fundit të IKSHP-s, brenda 24 orëve në vendin ton 215 persona dolën pozitiv, nga 1012 mostra të marra, ndërsa u shëruan 428 persona, ndërsa 4 persona nuk i mbjetuan COVID-19. E numri i rasteve aktive në vend është 9749 veta. Pesë persona janë arrestuar mbrëmë në Prishtinë, dy prej tyre përgjegjës të një lokali të cilin nuk kanë respektuar masat anti-Covid dhe kishin lejuar të qëndronin brenda në lokal shumë qytetar. Edhe pas tërheqjes së vërejtjes për ta zbrazur lokalin, të dyshuarit kanë kundërshtuar dhe kërcënuar zyrtar policor, si në inspektorët sanitar. Me vendim të prokurorit, të dyshuarit janë ndaluar në polici për 48 orë, gjatë 24 orëve të fundit policia ka shqiptuar 473 tiketa në bazë të ligjit COVID-19. Ligjet e Kosovës i thyen edhe autoritetet serbe duke futur kështu ilegalisht në veri vaksina kundër virusit korona. Por në Komisionin Parlamentar për Shëndetësi po ngrejnë dyshime se gjithë kjo sjellje e Beogradit mund të jetë mashtrim. Dozat e vaksinës mund të mos jenë fare ilaçi për COVID-19. Se u futën në rrugë jo ligjore tashmë është e sigurt. Por ilaçet që erdhi si vaksina anti-Covid Pfizer-BioNTech nga Serbia në Kosovë, po i kontestohet edhe përmbajtja. Kryetaria Komisionit Parlamentar për Shëndetësi po ngrit dyshime se brenda këtyre shisheve nuk ka fare ilaç që synon të shëroj e parandaloj virusin korona, por krej diçka tjetër që po i vënë në lajthitje qytetarët. Të lë dyshime të shumta që kjo nuk është një vakcin, por thjesht mund të jetë një placebo e cila është duke i dhënë qytetarëve serb në disa pjesë të Republikës Kosovës. Nuk ka aspekt anësor, prandaj do të thënë edhe në mjekësi në disa raste të disa pacientëve të cilët kanë edhe probleme psiqike për shkak të smundjeve kronike, terapive të ndryshme, edhe jepet do të thënë shkruhet në raport. Televizioni merr vesh se institucionet vendore shëndetësore nuk kanë arritur akoma të gjurmojnë këtë ilaç të prezantuar si vaksina kundër COVID-19 për të mësuar përmbajtjen e vërtetë të tij. Andaj dyshimet mbi këtë lloj ilaçi sipas rishitajt e rrezikojnë dyfish jetën e qytetarëve. Çfarë mund të ndodh nëse një qytetar thirret në atë se po imunizohet me një vakcinë kundër COVID-19 dhe nuk ndodh ashtu. Pra ne rrezikojmë dyherë shëndetin e atij personi. Klani qëndroi gjatë vikendit edhe në komunat veriore, por serbët e kësaj ane nuk shfaqen asnjë dyshim nëse ilaçi nuk ishte vaksina kundër COVID-19. Megjithse krerët e shtëpive të shëndetit nuk pranuan të flasin rreth procesit të vaksinimit.
Në prill të këtij viti, përmes një marrëveshjeje mes dy ministrive të shëndetësisë, Serbia pati sjell edhe 1000 teste për COVID, por ato nuk janë përdorur ende. Megjithatë, nuk ka dyshim për përmbajtjet e vaksinës që u shpërnda në qytetin e Berlinit, në kryeqytetin gjerman. Vaksinën e parë kundër COVID-19 e dha doktori kosovar Fatmir Daladaku. Pacientja e parë, që një e moshuar 101 vjeçare, e vendosur në njërin nga shtëpitë e pleqshme. Bashkimi Evropian ka marrë vendim që në shtetet anëtare të fillojë që qytetarëve të vetë të japin vaksinat kundër COVID-19 dhe vaksinat që janë duke u përdorë janë të kompanive Pfizer dhe BioNTech. Përveç se ende nuk është siguruar vaksina, në Kosovë ka dhe probleme tjera në sistemin shëndetësor. Në Rahovec as këtë vit nuk u funksionalizua hemodializa, edhe pse makineria është siguruar qysh moti, por që mungon stafi. Kjo po shkakton natyrisht telashe pacientëve. Viti 2020 gati kaloi, hemodializa nuk u funksionalizua në Rahovec. Ndonë se inventari është gati, tash e më shumë se 3 vjetë, këtu mungon stafi për çka 38 pacientët e këti qyteti një shërbim të tillë dhe detyruan ta kryejnë në spitalin e Prizrenit. Ata që dializën e kryejnë çdo 48 orë, thonë se udhëtimi po i maltreton. Kam orarin tonën, mërkurën edhe në premten. Pritje e madhe është aty, domethënë është maltretim për neve, për këtuajt në shku atje, kohë gjatë. Pushteti lokal u asiguron transportin të gjithë rahovecasve që i nështrohen këti shërbimi, por funksionalizimi i repartit këtu, pa dyshim se do të lehtëson të shumë punën. Duhet 2 orë me shkumi bartë pacientet mi të bu për me mërinë Prizren, 4 orë presin ati desi të kryin dializën, edhe 2 orë shpërndarja pacientve të hemodializës. Nëse i shkon këtu, i shkry për 15 minuta. Komunarët thonë se kanë kryer të gjitha obligimet që u takonin, teksa tregojnë arsyen për vonesat. Nëse për këtë investimeve kapitalin në hemodializë jemi të gashëm, komuna ka bërë investimet e veta, mirë po presim rekrutimin e stafit nga spitali regional i Prizrenit dhe të funksionalizohet reparti sa më shpejt që është e mundshme. Por edhe në spitalin e Prizrenit pranojnë se janë gati, madje edhe stafi është planuar. Spitali është i gatshëm të dërgoj stafin e rekrutuar për njësinë e hemodializës në Rahovec, në momentin që vendoset për fillimin e punës. Derisa rahovecasit e spitali i hedhin fajin njëri tjetrit, pacientët luten që funksionalizimi i hemodializës të përfundoj sa më parë. Nevoj për mbështetje në kone krizës ka dhe sektori ekonomisë, për shkak të pandemisë ka rënë dukshëm produkti, bruto produkti vendor. Mbi koordinat jo se jo, por mund të thuhet se pak më lehtë se në tremujorin e dytë ka shpëtuar trendi negativ i brutoproduktit vendor në Kosovë në tremujorin e tretë të këtij viti. Treguesi më i rëndësishëm ekonomik në periudhën korrik shtator ka shënuar rënje për 7.25% krahasuar me vitin paraprak. Sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, më së shumti në këtë pjesë ka ndikuar zvoglimi i kapitalit dhe eksportit të shërbimeve. Rënjet të dukshme kanë shënuar edhe veprimtaritë ekonomike si tregtia, ndërtimtaria e aktivitetet financiare. Megjithatë, rritje ka industria, informacioni, komunikacioni dhe aktivitetet argëtuese. Dëmtuesi kryesor po cilësohet të jetë pandemia COVID-19 që ka vazhduar edhe gjatë verës. S'ka mujtë me pas eksport dhe import mjaftushëm. S'ka mujtë bizneset ndryshme kanë shku në pushim, kanë shku në bankrot, puna e lëndës parë, puna furnizimit dhe puna fuqisë punëtore. Një këndelje në këtë aspekt është paraparë për mes ligjit për rimëkëmbje ekonomike, por zëvendës ministri në detyri financave Kushtrim Brahimaj alarmon se ekonomia mund të bije edhe më poshtë nëse nuk miratohet bugjeti 2021 nga i cili varet ligji. Qoftë subvencionimi për bizneset, qoftë 200 milion që kemi planifikuar për rimëkëmbje ekonomike. Asnjëri prej tyre nuk mund të implementohet nëse nuk kemi ligj të bugjetit të miratuar në kuvend. 2020 ka qenë hera e parë me këtë lojrënje të BPV-s në Kosovë. Tashmë duke si janë krijuar dhe kushtet që bugjeti i viti 2021 i cili parashëri më kambjen ekonomike që të miratohet në kuvend, edhe pse qeveria nuk i ka numërët e nevojshëm, është Partia Demokratike e Kosovës e cila premtoj se do të ambështes ligjin për ndarjet bugjetore. Ndërkohë, zëvëndës kryeministri Driton Selmana i mund të mos marrë pjesë në seancë që opozita të mos e blokoj punën.
Dilema u hoq. Të hënën në seancën e jashtëzakonshme të kuvendit të Kosovës, projektligjin bindarjet bugjetore për vitin 2021, me shumë gjas do t'i marë votat e nevojshme për miratim. Numrat pritet t'i siguroj Partia Demokratike e Kosovës. Ushtruesi detyrës së kryetarit këtij subjekti opozitar, Enver Hoxhaj, tha se votën e japin me që nuk duan të ketë krizë financiare në vend. Ne nuk duam që mjekët, mësimdhënësit, zyrtarët shtetëror në pranverën e hershme të mbesin pa paga. Pavarësisht kësaj, kryeministri Abdulla Hoti u ka bërë thirrje të gjithë deputetëve që ta mbështesin ligjin për buxhetin, nga i cili varet krejtësisht edhe ai i rimëkëmbjes ekonomike, që po ashtu kishte kaluar në kuvend me ndihmën e PDK-s. Votimi i këtij ligji siguron stabilitet financiar në pjesën e parë të vitit të ardhshëm, kur të hyrat buxhetore janë të pakta. Votimi i këtij ligji mundson mbështetjen për punëtorët e papunë dhe për biznese që janë në vështirësi financiare për shkak të pandemisë. Shefi i qeverisë para seancës se ka një punë edhe me zëvendësin e tij. Driton Selmana i tha klanit përmes telefonit se do të konsultohet me Hotin nëse do të marr pjesë apo jo në seancë. Për shkak se prezenca e tij mund ta shtyej lëvizjen vetvendosje ta bllokoj punën sikur të premten e 18 dhjetorit. I lutem t'i krijani kushtet për punë, bani që Partia më e madhe opozitare të dielën nuk i ka dhënë përgjigje televizionit nëse do ta votoj buxhetin. Por më herët nga ky subjekt kanë deklaruar se nuk do ta përkrahin pikën e dytë të rendit të SHN-s për ratifikimin e marrëveshjeve ndërkombëtare për të cilat nevojiten 80 vota. Buxheti 2021 është edhe ligji i fundit që qeveria Hoti e sjell në kuvend para zgjedhjeve të jashtëzakonshme, ndërkohë qeveria arshme ka ende punë me dialogun me Serbinë. I dërguari i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak tha për Klan Kosovën se nuk do të ketë marrëveshje Prishtinë Beograd pa u diskutuar çështja e statuset. Rikthimin e palëve në tavolinën e bisedimeve pas afro 20 muajve e llogarit sukses në vete për vitin 2020. Miroslav Lajçak vlerëson se Kosova dhe Serbia ende janë larg me qëndrime lidhur me një marrëveshje gjithëpërfshirëse, me gjithë pajtueshmërinë e arritur deri tash për ca fusha. Por i dërguari i posaçëm i BE-s për dialogun thekson se bashkë janë duke punuar që të arrihet të zgjidhet nyja. Slovaku në një intervistë ekskluzive për Klan Kosova thotë se ka diçka të pashmangshme që duhet shtruar në tavolinë. Një marrëveshje gjithëpërfshirëse nuk mund të arrihet pa u diskutuar çështja e statusit. Të dyja palët e din këtë dhe ato kanë shprehur pozicionet e tyre për këtë. Sidoqoftë, neve na duhet që të ndërtojmë një marrëveshje të përbashkët në elemente të tjera të marrëveshjes, në mënyrë që të jemi të gatshëm ta diskutojmë atë. Numri 1 i Evropës për dialogun pohon se për të dy palët është nevojshme që ta kenë të qartë se si në tërsi do të duket marrëveshja gjithëpërfshirëse, për të pasur diskutime përmbajtësore rreth saj. Por puna nuk është ende këtu. Që të ketë afrim për tek kjo punë, për ishkrye diplomatin slovak, nuk është nevojshme të preken kushtetutat. Nuk them se e shon ndryshimin e kushtetutave si zgjidhje. Si ndërmjetësues, nuk më përket mua që t'u them Kosovës dhe Serbisë që ta bëjnë këtë. Gjetja gjuhës së përbashkët, të nevojshme në mënyrë që të dy palët të fitojnë pak për njerëzit e tyre, është ajo që po e bëjmë në tavolinën e bisedimeve. Por se një marrëveshje të cilën Lajçak e quan monumentale, Prishtina dhe Beogradi duhet ta përfshijnë ligjet e tyre të brendshme. Pasi që vendet të arrin një marrëveshje ndërkombëtare, rregullimet e nevojshme ligjore ka të ngjarë që të jetë të nevojshme që të përfshihen në nivel kushtetues, në mënyrë që të integrohet ajo për të cilin është gjetur pajtueshmëria dhe është nënshkruar sipas rendit të brendshëm ligjor. Lajçak, ndër të tjera, ka theksuar se BE është e gatshme që në vitin 2021 të bëhet progres në këtë proces, që ka hyrë në vitin e 10 prej kur ka nisur. Pas e Lajçaku për ndërmjetësimin që po bën një ditë edhe mund nominohet për ndonjë çmim siç ndodhi me të tjerët, medalje për këtë punë ka marrë amerikani që pati të njëjtin funksion për dialogun Kosovë-Serbi. Richard Grenell, madje bisedimet mes dy palëve kanë bërë që edhe ai që dekoroi Grenellin, Donald Trump, të nominohet për çmimin Nobel për paqe. Çmime e nominime të shumta, por ende pa zgjidhje përfundimtare. Nga e premta, Richard Grenell bart medaljen e sigurisë kombëtare të SBA-s. Atë ja dha presidenti Donald Trump për kontributin e normalizimin ekonomik mes Kosovës dhe Serbisë.
Ndërkohë vetë Trump, për ndihmën e dhënë në dialogun mes dy shteteve, 3 muaj më parë u propozua për çmimin Nobel për paqen nga deputeti norvegjez Christian Tybring-Gjedde dhe ai suedez Magnus Jacobson. Për këtë çmim e njëjta çështje ishte shkaktar që të propozoheshin edhe në nënshkruesit e marrëveshjes së parë mes dy vendeve, kryeministri atëhershëm i Kosovës Hashim Thaçi dhe ai serb Ivica Dačić. Por gjithë këto propozime edhe një çmim u bën pa u arritur një marrëveshje përfundimtare. Megjithatë, kjo po konsiderohet se mund të ndihmojë këtë proces në një aspekt. To i ndihmojnë dialogët në aspektin e krijimit të një mbështetje në popullat. Por jo në drejtimin e arritjes së një pajtimi mes Kosovës dhe Serbisë. Kemi parasysh vitin 1994, kur Yasser Arafat i Palestinës dhe Yitzhak Rabin dhe Shimon Peres i Izraelit patën fituar çmimin Nobel për paqe mes Palestinës dhe Izraelit, mirë po sot 27 vjetë për mas akoma nuk ka paqe mes këtëre dy shteteve. Procesi i dialogut nisi më 8 mars të 2019-ës, që fillimisht u quajt vetëm teknik. Në kuadrë të këti procesi janë arritur 35 marveshje përfshir ato të rinegociuara dhe planet e zbatimit. Albin Kurti është i bindur që subjekti që udhëheqë do të fitojë më shumë se 65 ulse në kuvendin e ardhshëm pas zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Në mbledhjen e 42 të këshillit përgjithshëm të vetëvendosjes, Kurti foli edhe për të arrestuarit e specialis që sipas tij ran në Grackën që i ngretën vetë. U bën bashk, por jo afër njëri tjetrit. Kështu lëvizja vetëvendosje mbajti mbledhjen e 42 të këshillit të përgjithshëm të partisë në formë virtuale për arsye të koronavirusit. Kryetari i këtij subjekti, Albin Kurti, që vitin 2020 e quajti tragjik si pasojë e pandemisë, u shfaq i bindur se në zgjedhjet që po vijnë, partia që udhëheq do të shënojë rekord fitues. Gjasët janë që në këto zgjedhje nga lista jonë të bëhen deputet madje edhe më shumë se 65 emra. Kurti përmendi edhe pozitën e krye parlamentarit, të cilin e kishte lëshuar Glau Konjufca për LDK-n, por e lavdëroi Vjosa Osmanin. Sot do ta kishim patur Glaukun ushtrues të detyrës së presidentit dhe kjo e tmerronte gadën e vjetër. Fati ynë i mirë dhe i gjithë Kosovës që edhe ajo që e zëvendësoi Glaukun nuk ishte servile, por ishte dinjitoze dhe konsistente në qëndrimet e saj. Si pas ti, tentimet për të ndalë hovin e vetëvendosjes po bënë që partia e ti të rritë çdo herë e më shumë. Ndërko, Kurti foli edhe për të arrestuarit nga qykata speciale, për të cilët tha se nuk shpëtuan dot nga Graska që janë ngritën vetës. Edhe kandidati PDK-s për kryeministrin Enver Hoxha foli për zgjedhjet, por kësaj radhe fjalimin ja kushtoi ekskluzivisht diasporës. Këture të fundit u premtoj se do t'i përfshi në listën zgjedhore dhe do të propozoj që të sigurohen ulësit rezervuara në kuvend në mesin e 4 pikave të kushtuara bashkatetarve, PDK-ja, posinon të rikthejë dhe ministrin e dikurshme të diasporës. Doli në konferencë ekskluzivisht për mërgjimtarët. Për mes kësaj paraqitjeje, mandatari për kryeministër nga Partia Demokratike e Kosovës, Enver Hoxhaj, shpalosi pakon politike që ka për diasporën, të cilën e quajti një infuzion të fuqishëm ekonomik për vendin. Për mes 4 pikave, ky synon që qeveria potenciale e udhëhequr nga PDK t'i hap edhe më shumë dyert për kosovarët që jetojnë nëpër botë. Tre nga ata do t'i përfshi edhe në listën zgjedhore. Do të propozohen nga diaspora dhe do t'jen pjesë e listës e diasporës, listës e PDK-s për diasporë. Këta do t'jen profilet të mëdha edhe politike, edhe intelektuale. Pavarësisht garës, PDK do të propozoj që kuvendi Kosovës të ketë ulse të rezervuara për diasporë. Tutje Hoxhaj u zotua se do të rikthej një dikaster qeveritar që lidhet me këtë kategori. Kthimi ministrisë e diasporës dhe ministri do t'jetë një njëri i cili vjen nga diaspora. Ndërsa pika e fundit e pakos, si pas Hoxhajt, përfshin mbulimin e shpenzimeve të sigurimit kufitar deri në antarësimin e Kosovës në këshillin e byrove të kartonit të gjelbërt. Do të flasim tani për një familje pesantarësh të cilët kanë arritur që të shkruajnë plot 17 libra për më pak se 10 vjet. 6 nga këta libra janë shkruar vetëm gjatë pandemisë, për disa prej të cilëve kanë marrë edhe çmime.
libri mamit. Ky është libri Beshnikut, i vllaut. Ky është libri babit. Edhe ky është libri emi fundit. Janë 5 anëtarë të familjes, por 4 prej tyre për më pak se 10 vjet shkruajtën plus 17 libra. 6 nga ta vetëm në kohën e karantinës. Edhe djali më i vogël i familjes Avdijaj në plan kishte që për festën e vitit të ri t'i befasonte familjarët, duke ju treguar që edhe ky e ka gati librin e parë, por kjo po ju zbulohet pak më herët përmes kamerës së televizionit. Ka kapa i vullnetja dhe dëshira që e dhonë me shprej botën edhe talentin tim, po pak më ndryshë se këta tjertë. Unë jam pak më shumë i fokusum ka ana e librave të dashurisë. E vajza e familjes që filloi të shkruaj që në moshën 10 vjeçare, deri tani ka të botuar 6 libra dhe ka fituar disa çmime vendore e ndërkombëtare. Ka filluar si një llojgare miqësore mes meje dhe vllavëve të Beshnikut, e cilë i qënë të moshë 3 filloj të mirë me shkrime, edhe pas ta i thash edhe unë do të vazhdoj të mirë për i natit të ti, por kjo i nati filloj të shëndrojë në një miqësi edhe në një llojgare. E edhe Besniku gjithashtu ka të botuar 6 libra deri tani, për çka thot që u inspirua nga prindrit. Prej kur kemi qenë të vegjel, pra si fëmi, jemi rrit në një ambient ku është lexu libri vazhdimisht. Edhe kuptohet atër që rrethanat shtysa familje se ka rolin e vetë parësorën këtë drite. Prindrit në përduartet të cilve kalon çdo libër para botimit, thonë se janë shumë të lumtur që janë familje shkrimtarësh, ku edhe debatet për libra në fund të ditës nuk mungojnë. Mos pajtimet janë aty ku ndoshta unë nga një herë kërkoj ndryshe që të ta bëjmë një diçka, një inovacion pak më ndryshe të çdo aktivitet i librit, këta kanë atë idenë vetë. Dirisa për kryefamiliarin që është edhe pjesëtar i policisë e që vetëm gjatë kohës së izolimit shkroi 2 libra, sigurimi mjeteve financiare për t'i botuar krejt librat e familjes që garojnë mes vete për shkrime, nuk ishte bashkë lehtë. O dash se kinë se nuk përkom kohë t'i kontrolloj t'i korrigjojmë librat, duke përfituar në kohë që të siguroj mjetet materiale në botim. Do të thotë fillimisht ta nuk kanë mujtë me ditë ku ka qenë qëllimi, mirë po tash e din. Këta thonë se veprimtarinë e tillë nuk do të ndalin asnjëherë, sepse është forma më e mirë për të kontribuar në shoqëri. Një fotografie Artan Korenicës është bërë motiv për një film të ri. Kjo pasi shkrepja e Ferdonie Çerkezi që pretë në Tureza Antarë të pagjetur që nga lufta, do të jetë sot për shikuesit dhe ekranëve televizive dhe kinemave. Këtë dhe 25 filmat të tjerë i ka subvencionuar Qendra Kinematografike e Kosovës. Një fotografi që shkrepi kohë më parë u bë shkak i një ideje të madhe. Autori i saj Artan Korenica, sofrën e Ferdonie Çerkezit që është e vetme në pritje të antarëve tjerë të familjes të zhdukur në luftë, do e shëndrojnë në film. Në po këto shtëpi do të bëhen xhirimet të cilat do të financohen nga Qendra Kinematografike e Kosovës. Ky film i metrazhit të shkurtër është ndër 26 projektet fituese që kjo e fundit i subvencionoi këtë vit. Është si ide shumë mati e kom shkrim në disa verzionet, cilët nuk është asniherë nuk e kom përfundu një farforme, tashtë të mësën kohën e pandemis, pa ta kohë me u marë pak ma shumë edhe e përfundova. Titulli që është Pritja, dhe më thonë këtë ka të bëj Pritja, dhe aktorja është Arta Muqaj. Përveç këti filmi që pritje të përfundohet brenda vitit të ardhshëm, është një tjetër që gjatë kësaj kohë do të zhvilloj skenarin. Është Arlinda Morina ajo që do të jetësoj projektin Lindur për të jetuar e ku do të luaj vetë rolin kryesor, me shërfimi bazohet në jetën e saj. Ideja nisë prej fëmijë, për i petit e mija si një lesbek që kom jetu në Kosovë me një mentalitet pak ma ndryshe. Ma njëna smundja jame që e kom pas një smundje të rëndë që merë jetat njerëzve ndeshje. Me gjitha të, procesi për subvencionimin e artistëve u realizua paksa me vonesë këtë vit për shkak të pandemisë. Ka qeni hapur gjatë verës, deri me 31 gusht, kanë apliku mbi 70-80 projekte filmike, edhe pastaj juria gjatë shtatorit, tetorit i ka shqyrtu. Vlera e mbështetjes për të gjitha projektet arrin mbi 650.000 euro. Sonte ndoqët.
Emisari Europian Dialogun Kosovë-Serbim Miroslav Lajçe ka bërtitur në tavolinë e bisedimeve status se është i pashmangshëm në një intervistë për Klan Kosovën. Slovaku tha se pa u diskutuar kjo çështje s'mund të ketë marrëveshje. Në komunën e Drenasit po eliminohen qendë ndacak, derisa autorët po mbeten mister rast organit të rëndit, por as komuna nuk ka njohuri se kush po i vret këto kafshë. Rastet ngjashme u shfaqin edhe në fushë Kosovë. Për më shumë keni portalin klankosova.tv si dhe në gjenë për jetër sociale. Zonja Zotri, falim deri që e zxodhët Klan Kosovën për të informuar që kanë shumë e programet në vijem. Njëru pafshim.